Ajo që dua të theksoj... Për socialistët, mundësia e bashkëpunimit me Sali Berishën, nëse ky fundit rikthehet kryetari i Partisë Demokratike, nuk ekziston. Taulant Balla, kryetari i grupit parlamentar të PS-së, e bëri të qartë se mazhuranca qeverisëse nuk mund të ulet në të njëjtën trujezë me një të shpallur grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Madje sipas tij, Sali Berisha duhet të përballet me drejtësinë për të gjitha akuzat që rëndojnë ndaj tij duke nisur që nga viti i ardhshëm. Një person që është non grata për Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të jetë, nuk mund të konsiderohet një partner për të çuar përpara agjendën evropiane të Shqipërisë. Persona të cilët Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleati ynë më i rëndësishëm, i përcakton si persona që me veprimet e tyre kanë kryer korrupsion nivelit lart dhe që kanë dëmtuar interesat e vendit, unë mendoj që këta persona viti i ri 2022 duhet i gjej në përballjen e tyre me drejtësinë dhe jashtë politikës dhe jashtë kuvendit të Shqipërisë. Pasi mohoi që të ketë bashkëpunim me Partinë Socialdemokrate të Tom Doshit, po aq nën grata nga amerikanët, që në parlament përfaqësohet me 3 deputet, Sali Berisha si kërkoi të ndjekte një të rrugë, të largohet përfundimisht nga politika. Ta bëi dhe zoti Berisha atë që bëri zoti Doshit. T'japi dorëheqje nga mandati vet, nuk për fat mirë këto 4 muaj ka munguar zoti Berisha dhe mendoi që duhet mungoj përjetësisht nga kuvendi i Shqipërisë zoti Berisha. Pas deklaratës së kryet demokratit Lulzim Basha për ngjarjen e 21 janarit dhe në prag të 11 vjetorit të saj, thirrja e Taulant Ballës është. Ka pasur përpjekje për të prishur provat e 21 janarit, po mendoj që drejtësia e re duhet të sprovohet në këtë rast edhe duke hedhur dritë dhe duke ndërshkuar dhe duke marrë në pyetje edhe zotin Basha, edhe zotin Berisha se çfarë roli kanë luajtur në 21 janar. Për skandalin e publikimit të listës së pagave të të punësuarve në shtet dhe privat, artikulimi ishte njëjtë me atë të Edi Rambës, përpjekje për destabilitet dhe inkurajimi organeve të drejtësisë për një hetim të thelluar. Është një përpjekje kriminale e cila duhet marrë një ndryshkim tashmë. Mendoj që ka ardhur momenti që ne të ndryshojmë penalitetet që ligji përcakton në rastet e thyrjes së ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale. Nga 2022, kryetari i grupit parlamentar të socialistëve pret që gjykata kushtetuese t'i përmbahet afateve për shqyrtimin e vendimit të parlamentit për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, duke mos e përjashtuar mundësinë që kreu i ardhshëm i shtetit mund të jetë një grua dhe mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian.